Prej fjalëve që takohemi me to në ndejat tona, në muhabetit e përgjithshme, madje edhe shpesh në materialet e ndryshme që prezentohen ose paraqiten në internet, si komente shohin, hajtë se bëjmë çka dojmë na, se rahmeti i Allahut, mëshira e tij është e madhe. Dhe thot, e mi falë gjunahet. Dhe thot, njerëzit i mbështeten mëshirës së Allahut për gabimet e vazhdueshme dhe të pandale që i bëjnë ata. Është e vërtet se mëshira e Allahut është shumë e madhe. Dhe këtu dilem nuk ka, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se Allahu ka thon rahmeti wasi'at kulli shay, mëshira ime ka plot çdo gjë. Wa inna rahmeti ghalabat ghadabi, dhe se mëshira ime e ka fituar hidhrimin tim. Dhe kjo është e vërtet. Mirë po, duhet të jemi gjithashtu të kemi qartë dhe të jemi të bindur, ashtu siç mëshira e Allahut është e madhe, edhe dënimi i tij është i dhëmshëm. Edhe Allahu dhul-Jalal të gjithë njerëzve sipas veprave të tyre u jep edhe shpërblimin dhe ndëshkimin. Nëse bëjnë mirë, shpërblehen me të mira. Nëse bëjnë shumë mirë e pak gabojnë, rahmeti Allahut do falë të gabimet pak që i kanë. Mirë po, nëse ai bën idhujtari, mosbesim, largim nga rruga e Allahut, bën mëkate të mëdha, nuk nalet nga kjo rrugë, vazhdon, atë normalisht se nuk mund ta gabon atë njerëj mëshira e Allahut. Për këtë shkak Allahu xhelal në Kur'an thotë: "Nabbi ibadi anni ana al-ghafur." Lajmëroi robtë mi se un jam falësi, jam mëshiruesi. Mirë, për gjithashtu thot wa anna adhabi la shadid, po le ta din ata se dënimi jam gjithashtu është i dhëmshëm, dhe do të thonë është dënim i madh. Do të Allahu xhelal në ajete të shumta të Kur'anit dhe në porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka bër kombinim mes premtimit të mëshirës së Allahut dhe faljes për tij dhe kërcënimit me ndëshkimet e dhëmshme dhe ndëshkimet e vrazhda që vijnë për Allahut xhelal karşı atyre që bëjnë mëkate. Për këtë shkak njeriu duhet të jetë mesatar, dhe besimi i muslimanit është mes shpresës në mëshirën e Allahut dhe frikës nga dënimi i tij. Dhe ne jemi dëshmitar se sa e sa popull Allahu i ka dënuar, se sa popull Allahu i ka shkatëruar për shkak se ata i tejkaluan të gjitha kufit, i tejkaluan të gjitha normat që duhet të ketë parasysh besimtari. Për këtë shkak mos u mashtro e mos u mbështet vetëm në mëshirën e Allahut, sepse edhe për ta fituar mëshirën e Allahut duhet të bësh punë. Duhet Allahu të shef se ti përpiqesh, mundohesh, largohesh nga gjunoja dhe të bësh vepra të mira, dhe pastaj kur e shef Allahu përpjekjen tonë dhe dështimin në përpjekjen tonë, Allahu të kaplon me rahmetin e tij. Ama kështu ti tregov kryeneç me ndjemav ka shurnave të Allahut, edhe mundohu ta sfidosh Allahun me mëkatet e tuja, atë normalisht duhet ta dish se ndëshkimi i Allahut është i egër, është i ashpër dhe i vjen shpejt besimtarit. Andaj të nderuar vëllezër, të nderuara motra, ju të ri dhe të reja dhe gjithë besimtarët në përgjithësi, mos lejoni t'ju mashtron shejtani duke thonë se unë vazhdojnë mëkate, sepse Allahu e ka mëshirën e madhe dhe se Allahu mi falë gjunahat, edhe me këtë une dalë faqebartë për Zotin. Jo, du të meritojsh mëshirën e Allahut, du të zbatojsh urnat ati, du të nështrojsh madhnisë ati, e pastaj duke ditë se na jemi të dopt, kërkoj mëshirën e ti në këtë formë, ka mundësi besimtari të fiton xhenetin dhe paradisin që shpërblim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u thot besimtarve, askush për ju e s'ka me hinë xhenet me veprat e veta, para mendo, sahabe, i nderuar, besimtari, sinqert, i devotshëm, i cili nuk ka për mëkate të mëdha dhe urnat Allahut i ka qenë vend, i ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atij që ti nuk mund të futesh xhenet me veprat e tuja. I than e asti ja Rasulullah, e asti që i dërguari i Allahut, që ki të garantojmë xhenetin, që nuk bën gabime, tha as un nuk mund të futem xhenet me veprat e mia. Nëse nuk don Allahu me mëkatu me rahmetin e tij, nuk mund të futem xhenet. Domo rahmeti i Allahut vjen në funksion dhe në veprim atë kur na bëjmë punë, angazhohemi punë, e pastaj e meritojmë rahmetin e Allahut dhe me rahmetin e tij futem xhenet, sepse shpërblimet e xhenetit janë shumë të mëdha, që punët tona janë të vogla, nuk mund ta meritojmë, sepse me veprat tona të mira na vetëm i falënderojmë Allahut për dhuntit që ne ka dhënë përpara. Andaj adhurime dhe veprat e mira janë pagesë të begative që ne ka dhënë, dhe bëhemi 0-0. E xheneti është shpërblim shtesë që na vjen nga rahmeti i Allahut. Andaj mbledhë mend, kujdesu, largohu pi harame nëse do të fitosh rahmetin e Allahut. Zoti ju shpëlbojë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.